Një luftë midis Turqisë dhe Greqisë pritet të jetë shumë afër. Kështu tha Michael Ruby, një antar I lartë I Institutit Amerikan të Ndërmarrjeve. Sipas mediave të huaja, Turqia ka pushtuar një të tretën e Kipros. Ajo ka përdorur kundër armenëve avionët F-16 dhe forca speciale. Zyrtarët irakian thonë se Turqia ka ndërtuar 68 pika ushtarake në territorin e saj, duke filluar nga njësitë e vogla në nivel toge deri tek një bazë madhe. Mediat flasin për 4 faktor, ku Erdogan synon të rishikoj gjithnjë në favor të Turqisë, traktatin shekullor të Lozanës, që përcaktoi kufit e Turqisë me Greqinë dhe Bullgarinë. Turqia po shkel hapësirën ajrore greke dhe po pushton territorin Qipriot dhe Joana Sjeltas. Sekretari I shtetit, Antoni Blinken, duhet ta bëjë të qartë këtë gjë. Ekuivalenca morale dhe gënjeshtra nuk janë bazë për paqen dhe drejtsinë. Së dyti, ekonomia e Turqisë po shkon drejt kolapsit. Erdogan u ngjit në pushtet 2 dekada më parë në kushtet e një pakënaqësie të madhe popullore ndaj inflacionit, dobësisë së lirës turke dhe korrupsionit të elitës në pushtet.